ku në principin e vet kanë të drejtat e njeriut, kanë respektimin, le të themi të dy anëve, po flas edhe të shqiptarëve në Greqi, por nga ana tjetër edhe të minoritetit grek në Shqipëri, padyshim që baza dhe themeli e këtyre dy marrëdhënieve pikë së pari duke abroguar ligjin e luftës, kjo është le të themi elementare. Marrëdhënie të mira mund të kemi ne me Greqinë sot, kur le të themi minoriteti grek në Shqipëri gëzon gjithë të drejtat siç gëzon gjithë shqiptarët, ndërkohë që shteti grek nuk ka minoritetin shqiptar në Greqi. Nuk ka minoritet të njohur pas tyre. Dhe ajo që është më e rëndësishme, unë shoh gjithë sjelljen e shtetit shqiptar. Mos harojmë që në fillimet e demokracisë ish zënës kryeministri shqiptar deklaron në një media greke, për cilën më vjen mirë që shoqata Çamëria ka patur një reagim të menjëhershëm në atë kohë, duke shprehet në media greke duke thënë që shko për Shqipërinë Europiane, për le të themi aspirimin tonë dhe rrugën tonë drejt Europës, ne do të harrojmë historinë. Kush është që do të harrojë historinë? Si mund të harrosh? Ai mund të harrojë historinë e babait të vet, mund të harrojë historinë e familjes së vet, por nuk mund të harrojë historinë e kombit dhe një historinë shqiptare. Nga ana tjetër, presioni i Greqisë në gjithë ato vite ka qenë shumë i madh. Unë vlem të përmend një rast tjetër që po, të tendencave të Greqisë për ta çuar në heshtje edhe ngjarje, le të themi, në fillimet e demokracisë përsëri, kur u hap konsullata e parë në Janin, propozimi për të patur një konsul shqiptar, propozimi i parë ka qenë për një nga figurat e spikatura të komunitetit, Çami, diplomat shumë i njohur, Petrit Kaseni, dhe reagimi i Greqisë ka qenë i tillë. Ne nuk e pranojmë, është një kandidaturë e papranueshme për shkak të origjinës së tij. Në fakt, ku e kemi ndaluar ne në Shqipëri ndonjëherë ndonjë pjesëtar të minoritetit grek për të patur pozitë? Kemi patur që nga nënkryetar parlamenti, kemi patur ministra, kemi patur në nivellet më të larta të shtetit shqiptar minoritarët, duke qenë se kurse shteti grek arrin deri këtu të ndaloj, le të themi, prezencën e një konsulli me origjinë nga Çamëria në Janin, edhe pse do të ishte gjë e dur, si njohës shumë i mirë i Çamërisë dhe i historisë së Çamërisë, për të patur një çam në konsullatën në Janin. Pra kemi dy pozicione këtu, zonja gazetare. Kemi një pozicion të tillë anti-shqiptar nga pala greke, dhe kemi një pozicion inferior ndaj pala shqiptare në marrëdhënjet me grekët. Ne mos harrojmë, nuk është thjesht çështja çame, nuk është thjesht respekti që ne kemi ndaj minoritete, po mos harrojmë botën arvanitase. Ju e dini sa arvanitas ka Greqia. Ju e dini që revolucionin grek, pamërsin greke, e bën udhësit, e bën arvanitasit në mënyrë absolute. Dhe suljotët, çamët ortodoks, e bëri Marko Goçari, e bëri Odisea Ndruci, e Udhoqi Gjergj Karaiskaqi. Dhe ku janë? Ku është ndjeshmëria? Ku është respekti që kanë ndaj këtij kontributi, ndaj këtij gjaku që kanë ndërtuar shqiptarët për revolucionin grek? Duket se është zëruar patën me këtë situatë që po ndodhen. Po bëhet zhurmë sot për Bubulinën. Ç'është mediat greke po bubullojnë për Bubulinën? Bubulina është thjesht një shqiptare, një arvanitase që ka kontribuar, që ishte admirarja e parë grua në gjithë botën europiane ndoshta, jo vetëm ballkanike. Ç'a bëri? Luftoi për lirinë e Greqisë, po është ishte shqipforse, ishte bie një shqiptari, një arvanitasi. Kupton? Pra, e shikojmë çfarë diferenca ka në këto marrëdhënie shqiptaro-greke? Shohim problemin çam, të heshtur, të shtypur, të mohuar nga pala greke. Shohim minoritetin grek në Shqipëri, në jugun e Shqipërisë, të respektuar në nivellet më të larta të marrëdhënieve europiane. Shohim prapë shtetin grek që i ka dhënë vizën, që ka vën shkelmin mbi gjakun arvanitas që sollën pavarësinë e Greqisë. Këto probleme janë, dhe pastaj ne bëjmë viktim të një Fredi Beleri që as më shumë as më pak çfarë bën? Kërkon të përsërisë vitin 1914. Pra, me ato flamujt e Vorë e Pirit, që nxjerr, që bën propagandë në ato fushatat zgjedhore që bëri Fredi Beleri. Ç'është Vorë e Pirit që pretendon? Edhe tani më me festën që bëri, të paktën që qytetarët e pritën, po pra, pas daljes nga qelia. Po, është turp i madh që në mes të Himarës, jo vetëm e presin si hero, po thonë që këtu është Greqi. Ç'është Himara? Himara është zemra e labërisë. E qartë. Janë shqiptar labër, po të fesë ortodokse.
Po këtu është paraja, më falë, këtu është paraja që hedh lumë shtetit grek, janë shërbëtorët shqiptarë që vijen në shërbim të shtetit grek, po të themë dhe kështu, dhe është edhe kisha, ashtu quhet rrotë që falia shqiptare, me në krye po e themë bromë, gjenerani rasfalis greke, Anastasia Nolatosi, që synon që edhe helme edhe nda elementit ortodoks shqiptarë në jugën e Shqipërisë. Me i den, me galajdes, për të rinovuar një situatë të rrezikshme në jugën e Shqipërisë dhe për të përsëritur 1914-ën, të ashtu quajtur në kryengritje Vorjeve Pirote, që është e kurdisur nga Athina zyrtare në atë vit, dhe që u vran me qindra shqiptarë. E kuptoj. Kjo është politika dhe në këtë kuadër shtypet çështja çame. Mohohet çështja çame nga shteti grek që kjo është gjenomale. Po është e dhimbshme që nga shteti shqiptar. Në lidhje me këtë ngjarje, ju keni qenë me bashortën edhe me dikë tjetër apo? Po ishim edhe me një çift nga Struga, miq tan, që jemi lidhur për një ditë. Jo, ideja është ju ka ndodhur juve dhe bashortës apo vetëm juve në veçantë? Absolutisht vetëm mua. Biles ata oficerët grek, duke qenë se ne ishim bashkë, ishim ndër të parët që hynë në doganën greke dhe që na bulosën vijën, kur e panë që ata nuk po na ndajsin e në ato rinin pranërs, ata doni të ktheshin. Po unë dhe ime shoqja thamë që jo, ju s'keni pse të ktheheni, s'ka arsye, ju vazhdoni udhëtimin, shikoni Pargën, se Parga është një qytet shumë turistik, shumë i bukur, ku mund të keni rast të shikoni që flitet shqip në Parg. Se në Parg të gjithë pjesa dëmuese e Pargës është janë çam ortodoks, janë vëllezërit tonë të një gjaku, të një gjuhe. Por që të shtypur nga pesha shovene, nga pesha e shtetit grek, kupton, ata ndrydhen, kanë frikë të shprehen ashtu siç, por vetëm në fshehtësi, në ndonjë rrëz, ose jashtë, si të ushë jashtë ambientit social, ata të flasin shqip. Të shqipët bukur që ka mundë dhe ti. Kjo është situata e jugut Shqipërisë dhe shtetit grek. Kjo është situata e çamërisë, kjo është situata arvanitës. Problemi është që ne kemi, ajo që është që ne pranojmë çështje artificiale të ngritura nga shtetit grek dhe nuk kërkojmë të ngrem një çështje si çështja çame. Pra, ka një lloj shmangje totale, distraktimi total nga agenda që duhet të jetë e bisedimeve mes Shqipërisë dhe Greqisë. Dhe ajo që mua më bën përshtypje është sepse këtu ka një kronologji, ka një histori, le të themi, trajtimi i çështjes çame në mënyrë institucionale. Dhe ajo që shoh është që të pak nuk diskutohet në kohën në sistemin totalitar, që nuk përmendej, nuk diskutohej, ishte një tabu atëre, por edhe me ardhjën e demokracisë ka një lloj tendence fillestare në vizitat e para që ka bërë ish kryeministri Miçotakis, babai i këtij që është sot, kur është, le të themi, diskutuar me homologun e vet në Shqipëri, ka folur që okay, ne nuk e pranojmë kthimin e shqiptarëve të çamërisë në shtëpitë e tyre, por ne e pranojmë si një çështje dhe mund të diskutojmë vetëm për çështjen pronësore. Pra, në atë kohë, në 92-shin, shteti grek pranonte që kishte një çështje çame, ndërkohë sot situata ka degraduar deri atë pikë që shteti grek as nuk pranon dhe thotë që çështje çame nuk ka. Dhe ky është një nga shqetësimet dhe problemet më të mëdha që unë shoh, pikërisht në mospatje në një koherencë, një vazhdimësie institucionale të dy ministrive të jashtme, ministrisë jashtme greke dhe asaj shqiptare, dy qeverive, qeverisë shqiptare dhe asaj greke, për t'i kujtuar qeverisë greke sot që shiko në 92-shin, qoftë do të kishte seriozitet në ato institucione, ne kemi diskutuar dhe kemi lënë në këtë pikë diskutimin. Dhe diskutimi do marr aty ku është dhe do avancuar. Ndërkohë që diskutimi i asaj kohe dhe jo vetëm kaq, më fal, xhaxhi, jo vetëm kaq, për të ndjekur çka tha Alketi. Mos të harrojmë që në fillimet e demokracisë shqiptare, në vitet pra 92 deri në vitet 95-96, është në bashkëbisedimit që ka pas ndërmjet Ministrisë jashtme shqiptare dhe Ministrisë jashtme greke, në ato komisionet e tyre, është diskutuar edhe për varrezat. Dhe duhet pasur parasysh, duhet që shqiptarët të dinë që çamët në luftën e dytë botërore kanë dhënë gjakun në radhët e Eamit. Eami ishte, do më thënë, ishte ushtria në nësoazën e komunizmit, e partisë
komuniste greke dhe partizanët çan luftuan derdhën gjatë. Nuk është vetëm se Ali Demi u vra këtu, janë vranë me 10 ra çan shqiptar atje në çamri ka luftuar. Ndaj të kjo situatë duhet të ishte trajtuar me tjetër ndjeshmëri. Dhe jo vetëm kaq, po duhet kemi parasysh që në këto bashkëbisedime ndërmjet ministrive tona është rënë dakord që siç janë ngritur me disa varreza të ushtarëve grek këtu, është rënë dakord që të ngrihen varrezat e për ushtarët çam që kanë në radhët e Amit, në radhët e Ushtrisë Nacionale Shërbimtare Greke. Dhe çka ndodhur? Nëse ne këtu kemi disa varreza që në përmet poshtë Hërmovës, deri në Bobostic, ndërkohë nuk ka asnjë varrez për çamët, për partizanët çamët e Amit që kanë derdhur gjaku në Greqi. Shkupin ka kjo. Urojmë që kjo situatë mos përsëritet normalisht edhe me qytetarë të tjerë cilët duan të kalojnë në këtë pikë kufitare. Faleminderit shumë që ishit me ne edhe ndat gjitha këto informacione. Juve ju falenderojmë ne. Kënaqësia është e jona sepse juve si televizor domethënë keni këtë ndjeshmëri. Dhe do të jetë e dhimbshme për mua, po besoj për të gjithë opinionin shqiptar, që përsëri mbas lirimit të Fredi Belerit të bubullin mediat shqiptare, të merren një vit, dy vjet. Kur duhet lënë me njën Fredi Beleri dhe duhet ngritur çështja çame. E qartë. Faleminderit edhe një herë zoti Kondi që ishit me ne, kënaqësi zoti Veliu, faleminderit gjithashtu. Faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit edhe juve që na ndoqët. Bashkimi në aftësira të tjera informativa.